Shkuat atë për mësafirin në studio, ju kam paralajmëruar që kemi ndjekur edhe një material, një ngjarje që është mbajtur gjatë ditës së sotme dhe ka të bëjë me teknologjinë arsimore në shkolla dhe sfidat e dizajnit të 2016. Është një lloj panairi që është realizuar gjatë ditës së sotme, por për këtë temë ne do diskutojmë në studio me zotëri Arsim Ilazi, koordinatori i teknologjisë arsimore. Përshëndetje Arsim, mirë se erdhët. Mirë ditë, mirë se erdhët. Jeni mirë se erdhët. Na tregoni fillimisht për ata të cilët e kanë pak më të komplikuar ta kuptojnë këtë term, për çfarë është fjalë sot gjatë ditës së sotme në këtë panajër. Kjo është një garë që kemi organizu, që kjo është viti i 6 që po organizojmë me nxënësit e shkolla e fillore dhe të mesme të ulta, ku nxënësve ju jipën disa sfida, disa detyra, të cilët ata pastaj i mësojnë. Që kjo është sfida e dizajnit, është një metode re e mësimit të teknologjisë, po edhe të lëndëve tjera. Ne kemi shty këto edhe në procesin mësimor përmes trajnimeve, me mu përdor kjo metodë, po edhe këtë garën ku nxënësat stimulohen me përdor pajisjet edhe me zhvillu kreativitetin e vetë edhe idejt e vetë. Kush ka mujtë me marë pjesë, a është ja përfshirë shkollat e gjithë vendit, gjithë Kosovës, apo si ka qenë përzgjedhja? Shpallja ka qenë e hapur për gjitha shkollat për pjesëmarrje, po kanë qenë 5 kategori në gara. Në të gjitha kategorit kemi pas punime prej shumë shkollave, po disa shkolla nuk i kanë gjitha pajisjet. Mirë po ka pas kategori në të cilat ju mjafton një kompjuter me pas edhe kanë mujtë me marë pjesë. Qysh ka qenë një kategori për krijimin e një video animacioni me një program Alice që quhet, ku nxënësat duke i bo këto animacione si filmat të animum, ata mësojnë programim, edhe masak gjuhun programu se Java. Edhe në kategori tjera ku ka pas punë me Lego robot ose me pajisje kontroluese kompjuterike, ato nuk i kanë gjitha shkollat, po që ato shkollat që i kanë mujtë me marë pjesë. Dhe sa jeni të kënaqur me aftësit që kanë treguar ata gjatë ditës së sotme? Po, si çdo vjet na befasojnë me ato shkatësit e veta që i kanë fëmijët. Ata shumicën e garave që i kemi organizu deri tash, edhe kjo e si vjetit, ata bojnë ma shumë se që presim na. Zakonisht janë të mrekullueshëm në këtë punë që e bojnë. Edhe... A e bëjnë vetë apo me ndime në ndonjë asistenti, do thot edhe gjatë provave dhe të tjera, se ndoshta ju jepet një periudhë kohore për ta ushtruar atë detyrë që e marrin? Po, ata kanë kohë më të gjatë, dikon në shkurt ju janë dhënë detyrat, ata kanë pas dikon afër 3 muaj kohë me i kry që ato sfida, me i gjithë zgjidhjet për ato sfida, edhe ata i kanë bo me ndihmën e mësimdhënësve të tyre, po punën e kanë bo krejt fëmijët. Edhe mësimdhënësit janë si lehtësues me ju ndihmu pak për me punu. Do doja të di nëse kjo ekspozit ka qenë garuse, zgjedhët më i miri, ndër të mirët, shpërblen me diçka sa për të motivuar për punët e tjera? Na nuk kemi qef me qenë si gara, jo? Ma shumë kishë me qenë bashkëpunim, po me gjithate gara të fëmijët e zgjën interesimin më të madhe, ka qenë në formë gare, po fëmijët kanë marë pjesë prej shumë shkollave, na i kemi përzgjedh vetëm 3 punimet më të mira në se cilën kategori, dhe sot janë publiku për vizitorë që dojnë me i pa, vetëm ato më të mirat që kanë qenë. Po, dhe temat cilat kanë qenë kryesisht, në çfarë kanë zgjuar më shumë interesim? Po, zakonisht kjo pjesa me robot që është, ose me pajisje kontroluese kompjuterike, janë pak më interesante, po edhe këto pjesë tjera që kanë bëjnë me programim, me atë programin Alice, ose me një program tjetër FMS Logo, të cilën fëmijët kanë bëjnë kësi animacione, edhe grafika kompjuterike, edhe ato janë mjaft interesante. Ka pas edhe një kategori që kanë pas me ndërtu një venç hidraulik, në të cilin kemi pas shkolla që nuk i kemi përkrah me pajisje dhe kanë marë pjesë dhe kanë fitu qmime. Ka pas pajisje të etyra, po... Na kryesisht i stimulojmë edhe i shtymë fëmijët me përdor material të recikluar,
se dim që kur kryet projekti jon, shkollat zakonisht kanë vështirësi financiare për me ble pajisje edhe e stimulojmë punën me pajisje të recikluara, që fëmijët mos me pas nevoj me hargju për me bo punime të ndryshme. Edhe ato kryesisht i kanë bo me materiale të recikluara punime të tyre. Po, do të ajtë dinë për shkolla, a është të rritur nivelja i arsimimi saj përket teknologjisë në këtë lëndë që tashmë nuk po mund të bëtë asgjë pa të? Si po është një ju? Zdi, tash a është të rritë. Na jemi mundu me shty pak, në disa shkolla me të vërtet ka ndryshe. Vrehet ndryshimi i punës para 6 vjetëve kur kemi fillu edhe tash me të vërtet vrehet. Po shpresoj që na kemi qenë aty që kemi ndikun që ato, po me gjitha to është edhe vetë sistemi arsimori cili është në reformim, është tashtu pilotu kjo kurikula e re e Kosovës, të cilën është duke e bo qeveria, edhe që kjo gara dhe aktivitetet tona janë në bashkërënditje me kurikulën e re të Kosovës, e cila i zhvillon kompetencat e ndryshme të fëmi. Po, dhe qëllimi i krejtë këti projekti, cili ka qenë? Po, me i stimulu fëmit me i përdorë qëto, me përdorë imaginatën e tyre, se ndështë në fillim nuk e përmenda, sfida e dizajnit dalën prej metodës që shku mësuhun kërë këmë qenë në zanës, ku atëherë kemi pas me bo një model të cilin arsimtari ose arsimtari e në i ka dhonë, ne është dashtë me reproduku që ta. Kemi mësu disa shkatsin dhe shta manuale, po jo me përdorë shumë trunin, imaginatën, s'kemi pas. E me metodën e sfidës dizajnit, në zanësave ju jepen vetëm kriteret për një produkt, që duhet t'i plëcoja i produkt, edhe ata punojnë në bazë të kriterëve me gjithë zgjidhje për me kry që atë punë. Po, a është sot më letë të punohë dhe të zhvillohësh në këtë drejtim, apo dikur, cilat janë dalimet? Po, sot mundësit janë më të mdoja, sigurisht. Ajo që kisha thonë unë për tash, për fëmijët edhe këto gjeneratat e reja është që arsimtarët veç nuk duhet me i ndalë fëmijët. Se ta janë për para neve shumë. Edhe nësë... Ka fëmi që janë shumë të njoftuar dhe më të ditur se sa vetë arsimtari me teknologjin. Mësim dhanë së to se zyrtarë që punojmë këtë lëmë. Kështu që shumë shpesh aty në vetëm duhet mi avhap rrugën dhe të vetë. Po, se do thë studimet të ndryshme e thonë që nuk duhet t'i lëmë fëmijet shumë për të marur, do thët me aparata, me celular dhe me të tjera gjonat e teknologjisë, ku ata mund të shikojnë filma, mund të punojnë ditë shka, në të kundërtën, është të kundërta, do thënë do një erë bjenë në kjo si kundërshtime shkencëtare. Nuk shëtanë që është kundërshtime, vetëm me mujtë me shfrydzu që ato orë kohë që i kalojnë për qëllimet të mira edukative. Edukative, po. A këndo një porosi për gjithë prendere që i shojnë fëmije që kanë aftësi për mësim dhëndës dhe të tjera si shoqëri? Me ilonë fëmijët me u zhvillu qysh mujnë vetë ata. Këtu, ndështë se harumë fillim me cekë, veç me përmend që programi jonë për arsim themelor i USAID-it e kemi organizu këtë garë 5 vjetë rashtë. E si vjetë e ka bo fondacioni IPCO, jemi mundu me gjithë partner vendor të cilët i vazhdojnë qëto aktivitetë. Edhe si vjetë ata e kanë bo punën kryesore, ne i kemi përkrahë pak. Ata e kanë bo punën më të madhe në qëtë organizim. Edhe po besojmë kështu fort që ka me vazhdu edhe në tardë, masit në byllet program jonë. A është këvit i fundit që ju e përkranë? Po, po. Me sigurim në byllet, po bëse që do të vazhdo e diku shtjetër. Po, edhe IPCO Fondacioni edhe Ministria i kanë pasi aktivitetet mira, edhe është ideja që me i vazhdu këto si aktivitet. Shpresojmë edhe ne që vazhdojmë e që janë të sukseshme. Të falenderoj shumë për ardhjen tënde dhe punën që keni bërë. Nuk di regjia, leka nëse është gati materiali i vlorës, mund të shohim në vazhdim që ka për cilur këtë ngjarje. Jo nuk është akoma, atëherë shkojmë me mangon dhe të mirat e saja.